ne do të flasim për atë se çfarë ndodhën në Universitetin pra e Gjirokastrës, më pas do të jemi edhe në Shkodër, do të interesohemi për degët më të preferuar, për të rinjt ose maturantët, gjithashtu si janë orientuar ata, a ka rrezik që edhe këtë vit të ri akademik që do të nisë pra në tetor të kemi dek të cilat mbyllen, kjo pastaj ka efekte zinxhiri apo për shkak të interesit, por ka edhe nga ata që në vend që të marrin pra orët, plotësojnë orët e punës, do duhet që të rrezikojnë pra në të ardhurë, flas këtu për pedagogët. Fillimisht do të shkoj në Gjirokastër me Jonida Shirkon. Jonida, të përshëndes. Ju përshëndes edhe unë, ndodhem në Universitetin HRM Çadej këtu në qytetin e Gjirokastrës, ku në fakt të vijojnë regjistrimet edhe për gjatë ditës së sotme, donë se gjatë ditës së vjeshme ka përfunduar raundi i parë i regjistrimeve, ashtu si kësa kemi trajtuar edhe në edicionin informativ të MCN. Bëhet fjalë për një rritje të numrit të regjistrimeve në fakt krahasuar me këtë periudhë të një viti më parë, dhe kjo duket sikur ka shpresë për një rigjellërim të jetës universitore këtu në qytetin e Gjirokastrës, duke marrë shkasë edhe vitet e kaluara që kemi patur një ulje të numrit të studentëve që kanë frekuentuar këtë universitet. Pra duket sikur jemi në hapat të mbarë deri më tani. Bëhet fjalë sipas të dhënave që neve kemi marrë nga ana e zëvendës rektorit këtu në qytetin e Gjirokastrës, në Universitetin e Gjirokastrës, bëhet fjalë për një shifër prej 22% konkretisht që ka patur rritje nga viti i kaluar, megjithatë të dhënat e sakta apo një numër, një shifër konkrete nuk e kemi ende sepse regjistrimet vazhdojnë dhe mund të ndryshojë nga dita në ditë. Megjithatë, ajo çka vihet re është një interes akoma më i lartë nga vitet e kaluara për degën e infermierisë që është këtu në Universitetin e Gjirokastrës, kjo për shkak se infermieria shihet si një mundësi e mirë për studentët dhe zgjodhin këtë për të patur mundësi për të punësuar jo vetëm në Shqipëri, sepse kjo mund të hyjë në punë edhe në tregun kryesisht gjerman, aty ku është dhe më shumë fokus i studentëve që diplomohen si në Gjirokastër apo ndoshta edhe në gjithë Shqipërinë, për të u larguar jashtë vendit. Gjithashtu kemi një tjetër interes edhe për degët e ekonomikut, po? Që janë të ndryshme, kryesisht kontabilitet financë, e të tjera si këto, për shkak se mund të jenë më me leverdi në gjetjen e një pune. Një interes që është shtuar gjatë kohëve të fundit është edhe për degën e turizmit, që në fakt është një degë e re dhe që ju shtuar me një tjetër bashkëpunim Universitetit të Gjirokastrës gjatë këtij viti, sepse do të jetë një diplomë e dyfisht që do të jepet në bashkëpunim me Universitetin Zoja Këshillit të Mirë, por edhe me Universitetin Italian. Pra, ka një bashkëpunim pra midis Gjirokastrës dhe Universitetit Italisë. Kjo duke u dhënë një mundësi akoma më shumë studentëve për të gjetur. Ka interes një ide se ke prekur tregun italian, por ndoshta edhe pse jo. Po, ka interes. Sa janë regjistruar ose sa pra do të përfitojnë, se kjo është një moment mjaft interesant, është një nga fushat ku ne kemi nevojë për është le të themi terreni lirë gjë punë edhe shumë më lehtë me zhvillime që merr turizmi, mënyra se si paguhet, ekspertët e punësimit paktën e kanë rekomanduar. Deja është tani të kuptojmë gjithë bashku nëse ka patur informacion për praksë, për shumë ja, për herë të parë ne e dëgjojmë që futet një degë e tillë. Dhe sa janë regjistruar, ka infrastrukturë, shifrat konkrete nuk ka, sepse është një proces që më thashë në fillim që është në vijim, por në çështë të flasim në përqindje, ka një rritje prej 15%, do të thënë. Në këtë aspekt, për sa i përket kësaj dege, pra duke se ka patur interes duke marrë shkasë edhe Gjirokastër është një vend turistik, por ndoshta edhe për këto mundësira që po jepen vendit në fushën e turizmit gjatë viteve të fundit. Pra duke si më me interes, plus që është një kohë më afat shkurtër për këtë degë, sepse është një program 2-vjeçar që do të merret diploma, dhe ndoshta edhe kjo për pjesën e kohës është zgjedhur nga ana e studentëve. Për sa i përket infrastrukturës, është mendoje mjaftueshme për sa i përket studentëve, dhe sigurisht për këtë degë konkretisht po punohet edhe më shumë nga ana e stafit të këtij universiteti. E kuptoj, nga ana tjetër ka degë që rrezikojnë që mbyllen atje, Jonida? Se kemi patur si fenomen për shumë shkaqe, të cilat unë i përmenda më herët. E
Në fakt, vion të mbetën të mbyllura du deg, është matematik fizika, por edhe gjuha italiane, vazhdojnë të janë pra të mbyllur, sepse nuk ka patur interes, në rësi ka qënë edhe përsa i përket gjuha greke, që më përpara e jepej në këtë universitet, ndiqej nga studentë, por duke se nuk kanë interes më. Më shumë fokusi është tek degët ekonomiku, të infermeria, por edhe tek turizmi që është tashmë dega pra që jep më shumë mundësi për gjetjen e një vende pune. Përsa i përket mësuesisë, vjen të jetë problematike si deg, sepse pavarësisht regjistrimeve në fakt se ky është një tjetër problem, mund të regjistrohen 20 apo 30 vet, por në paraqitjen e tyre në frekuentimin është gati 5 persona në klasë. Pra kemi edhe këto problematika më pas gjatë vitit nga gjatë procesit mësimor. Megjithatë, le të shpresojmë që edhe kjo deg të jetë ndryshe, le të themi të na surprizojë këtë vit, sepse vitet e kaluara ka qenë një numër vërtet tepër të ulët, kështu që shpresojmë që edhe të japin më shumë prioritet edhe mësuesit, sepse vendi ka nevojë për mësuesa. Po, kujtojm. Po të pyes pra për qendrën e përgjithësinë, është rritje, është fakti që është futur kjo deg profesionale që ka të bëjë pra me hotelerin dhe që tjetër në dy vjeçare, duke që e ka gjallëruar, pra dhe i ka dhënë një tjetër dimension, sa ne kemi qenë pikpyetje për mënyrën dhe interesin, numrin e pakët atyre që frekuentojnë, që pastaj sjell edhe efekte tek pedagogët, tek stafet, të cilët mund të reduktohen, nuk plotësojnë pra pagat e tyre etj etj. Ka qenë shqetësim edhe ndër vite. Është situata më e mirë sa është përqenë krahasuar me një vit më parë e pranimeve, e atyre që studiojnë, që zgjedhin pra Gjirokastrë, në Universitetin e Gjirokastrës. Edhe një flutë amajtë, sepse nuk të dëgjoj më vjezër më shkëtu. Po ta krasoj me një vit më parë. A ka një numër më të lartë të regjistrimeve? Përsa e ke... Mirë, do të ndjekim do shta dhe intervjisën, sepse Jonida ka zhvilluar dhe një intervjisë dhe të kuptojmë atës se çfarë ka ndodhur në Gjirokastër dhe rikthehem pas pak. Dhe pranë Universitetit e Gjeren Qabej të Gjirokastrës, ashtu si kur se në tëra institucionet arsimit të lartë, të vazhdojnë procesi i regjistrimeve në gjitha programet që ofronë këj universitet në gjitha ciklet. Për të vit akademik, numri aplikante në pranë universitetit tonë ka qenë rreth 20-22% më i lartë në krahasuar me vitin e kaluar. Ndërkohë që ne kemi hyrë në raundin e parë të regjistrimeve dhe jemi tek faza e 3 apo e 4, mos gaboj, e vazhdimit të regjistrimeve, ku përsëri në krahasim me statistikat e vitit të kaluar, kemi një rritje prej 10-15% të regjistruarve. Natyrisht pranë universitetit tonë, ashtu si kusht edhe në universitetet e tjera, degët më të kërkuara gjelet dega e infermerisë, gjelen degët e ekonomikut, por edhe të degët e mësuesisë për të vit kemi një vlizje pozitive. Aktualisht në fazën që ne jemi, është realizuar parafërsisht rreth 30% e kuotave të parashikuara dhe që vazhdojnë akoma më tej derisa të përfundoj raundi i parë i regjistrimeve në datën 11 shtator. Pas kësaj kemi raundin e dytë të regjistrimeve, i cili do të ketë 5 faza të tjera. Natyrisht është një fazë e tretë dhe kështu që ne nuk mund të flasim dot aktualisht për shifra të sakta se sa të regjistruar janë aktualisht, sepse është gjithmonë në proces. Edhe aktualisht që ne po flasim, pranë sekretarive mësimore vazhdon procesi i regjistrimit. Ndërkohë që paralelisht me regjistrimet në vitet e parë bachelor apo programet dyvjeçare, ka filluar dhe regjistrimet në master profesional dhe master shkencor. Ndërkohë gjej rasin që nëpërmjet televizionit tuaj të bëjë thirrje studentëve që aplikojnë në master të marrin masa për mbrojtjen e gjuhës suaj, sepse është një kusht të hyrës sipas vendimit të Këshillit të Ministrave. Për këtë, studentët kanë mundësinë që pranë universitetit tonë të zhvillojnë në provimin e anglishtes për të mbrojtur këtë gjuhë që si një, kemi si një kusht hyrës. Natyrisht që nuk është vetëm anglishtja, ata kanë një gjuhë e bashkimit evropian, 5 gjuhë të bashkimit evropian, për të bërë pjesë e universitetit.
Duhet të thënë se faktikisht janë hapur dhe degë të reja, programet të reja studimi, të cilat kanë një perspektivë shumë të madhe, sidomos për kuadrin për tregun global të punës. Këtu mund përmendim degën e digitalizimit, të ekonomik, menaxhimit digital në pra fakultetit ekonomik, po pra fakultet ekonomik është hapur dhe një program i ri për sëri, i cili është titulluar për menaxhim të turizëm të qëndrueshëm. Të dy ato programe studimi janë diploma të dy fishta, të cilat do të jenë bashkëpunim me universitetet italiane, atë të Molises dhe të Salentos. Po kështu, pranë universitetit tonë, si vjetë është hapur dhe një master ekzekutiv, i cili është përsëri në bashkëpunim me Universitetin e Zonjës Këshillit Mirë dhe Universitetin e Maqaratës në Itali. Të drejtë këto programe janë hapur si rezultat një pune shumë të madhe në kuadrin e ndërkombëtarizimit të universitetit tonë, nga cilat do të përfitojnë jo vetëm stafet akademike, por ata që do të përfitojnë më shumë do të jenë studentët. Janë degë të cilat kanë një perspektivë shumë të madhe. Prandaj, u bithire studentëve që t'i përzgjedhin këto degë studimi. Studentët që do mbarojnë këto programe studimi do të pajisen me një diplomë të dy fishtë dhe ndërkohë do të kenë mundësi që të zhvillojnë mjaft prej orëve të tyre edhe në universitetet italiane, por edhe në universitetin tonë, natyrisht së bashku me profesorat e të dyja universitetet. Po, ndërkohë mund kemi dhe një degë që mund rrezikon mbylljen këtë vit? Aktualisht nuk më bëj fjalë për degë të mbyllura, me përjashtim të degëve që ne kemi deklaruar tashmë të mbyllur, si matematik, fizika dhe gjuha italiane, kurse degët e tjera ja vazhdojnë të jenë efektive dhe ne shpresojmë që deri në fund të gjitha degët të jenë efektive. Dhe besoj se do të jenë efektive.